media shqiptare e Prizrenit, e cila mori në dorë drejtimin e gjithë lëvizjes, ushtri organizativisht në të gjithë Shqipërinë. Tre ditë pas lidhjes shqiptare, më 13 qershor 1878, u mblodh Kongresi i Berlinit. Kush ishin? Çfarë fajsonin delegatët e Berlinit? Kancelari Bismarck, presidenti i Kongresit, përfaqësues i shtetit gjerman, që pak vjet më parë rrëmbeu Francës Alsas-Lorenën. Konti Andrashi, ministri i punëve të jashtme të Austro-Hungarisë. Ai nuk është indiferent ndaj punimeve të Kongresit. Perandoria ka synimet e saj në Ballkan. Lordi Beaconsfield, kryeministri i Anglisë. Ishujt e mesdheut kanë qenë gjithmonë dëshira e Britanisë. Princi Gorçakov, përfaqësues i Rusisë, po ta lejojnë ka dëshirë të slavizojë tërë Ballkanin dhe të dalë në Adriatik. Van Dinton, përfaqësues i Republikës Franceze, fuqizimin e mbretërisë greke e përkrahë si kundërpesht influencës austriake në Ballkan. Conti Corti, përfaqësues i shtetit të ri italian. Ai është i rezervuar në kërkesat e veta. Është ende shpejt që fjala e Italisë të dëgjohet. Përfaqësuesit e Perandorisë Otomane, Mehmet Ali Pasha Manxhari, Kara Theodori Pasha e Esadullah Pasha. Ata mbajnë sytë nga fuqitë perëndimore. Këta ishin interpretuesit e koncertit europian që u mblodh në Berlin për problemet e krizës lindore. Në memorandumin e dërguar nga patriotët shqiptar, thuhet: Shqipëria nuk mund të përfaqësohet nga qeveria otomane. Shqiptari, qofti krishter apo musliman, e urren pushtetin osman, po ai sa urren çdo pushtues tjetër. Ne s'duam të jemi vetëse shqiptar. Lidhja priste vendimet e Kongresit. Në Berlin u nënshkrua krimi historik kundër Shqipërisë dhe popullit shqiptar. Kongresi i Berlinit mohoi ekzistencën e Shqipërisë për të kënaqur orekset e qarqeve shoviniste të Ballkanit. Puna e juaj me traktatin e Berlinit këtu mbaron. Puna e jon si shqiptar nga kjo ditë fillon. Në nudheqjen e lidhjes për të kundërshtuar vendimet e Berlinit, u ngrit në këmbë gjithë Shqipëria. Gjakova, Shkodra, Peja, Vuçiterni, Gilani, Gjirokastra, Mitrovica, Korça, Janina, Tetova, Dibra. Sultani e bënte veshin të shurdhër për para kërkesave të shqiptarve. Stamboli për të bindur shqiptarët të dorëzojnë plavën dhe kucin, qënë si emisar të lartë në Shqipëri me Mehmet Ali Pasha Manxhari. Xhamin e Prizrenit ku u bë takimi, emisari i lartë turk u prit ftoht nga shqiptarët. Ngjarjet rrokullisen me shpejtësi. Të shtënat e Ramadan Zaskocit mbi telegrafistin e pashait turk u bën preludi për leshjeve vegane të shqiptarëve me perandorinë. Ato qenë sfida e parë ndaj vendimeve të Berlinit. Edhe Gjakova e priti ftoht Mehmet Ali Pasha Manxharin. Në takimin e organizuar në kullën e Abdullah Pasha Drenit me marshalin turk, merrnin pjesë Ahmet Koronica, Ali Pasha Kucia,
Sulejman Vokshi dhe udhëqës të tjerë të lidhjes. Ahmet Koronice e përplasin fytyrë pashaj turk. Jo ti, pa dhe si kur sultani vet me ardhë këtu, na nuk jemi të i dërzu tokat që na kanë lanë amanet së dërgjushit tanë. Pescind kryengritës u odhën në luft kundër portës së lartë. Më 28 gusht 1878, kryengritësit vran Mehmet Ali Pash Manxharin, që erdi për t'i detyruar të lëshojnë plavën e kucin malit të zi. Me pushk e me pen për autonominë Shqipërisë. Në gazetën Tergjumen Sharg që botohej nga Sami Frashëri, Komiteti Qendror formuloi projektin e autonomisë. Qëllimi i portës për t'i dhënë lidhjes një karakter thjesht musliman dështoi. Lidhja donte autonominë, hapi i parë drejt pavarësisë. Stambulli heshtëte. Abdyl Frashëri përshkoi tërë Shqipërinë për të marrë mandatin e gjithë popullit shqiptar. Lidhja do të dërgonte një delegacion në Stamboll për të paraqitur memorandumin për autonominë. Stambolli për sëri heshti. Në pranverën e vitit 1879, Lidhja dërgoj një delegacion të kryesuar nga Abdyl Frashëri në 5 kryeqytetet e fuqive të mëdha. Zëri që mbriti në Evropë për të denonsuar padrejtësit, i bëri të qartë gjithë opinionit publik se Shqiptarët përbëjnë një komë vehte të formuar plotësisht që ka një histori të lashtë, gjuhën e kulturën e tij, që ka dhënë kontributin e vetë në qytetërimin evropian. Duke e vënë re rezistencën e shqiptarve, Mali i Zi po nxitonte të merrte me forcën e armëve dhuratat e Kongresit Berlinit të shkullura nga truolli i tjetër kujt, plavën dhe kucinë.